Ish komandanti UÇK-s Hafir Hoxha ka thënë se deklarata Ramush Haradinajt, ku e cilëson Albin Kurtin mos serb se Vučići është e rëndë. Ai thotë se kryeministri Kurti nuk duhet t'i përgjigjet me gjuhë personale, por të fokusohet te rezultatet e qeverisjes dhe mbrojtja e interesave të Kosovës. Nga ana tjetër, Hoxha nënvizon se nëse Haradinaj ka fakte, duhet t'i dorëzojnë në institucionet e drejtësisë. Në të kundërt, retorika e tij dëmton diskursin politik dhe figurën e tij si ish kryeministër e veteran lufte. Në vijim postimi i tij plot, deklarata e ish kryeministrit të Kosovës, zotit Ramush Haradinaj, se kryeministri i Kosovës Albin Kurti për Kosovën është mos serb se Vučići, është një akuzë politike e rëndë me tonalitet nxitës dhe polarizues. Në një klim demokratike dhe institucionale, reagimet ndaj deklaratave të tilla duhet të jenë të matura, institucionale dhe në përputhje me parimet e shtetit të së drejtës. Albin Kurti si kryeministër nuk duhet t'i përgjigjet me të njëjtën gjuhë personale apo emocionale. Duhet të theksojë se debati politik është i mirëseardhur, por ai duhet të mbetet i bazuar në fakte dhe argumente, jo në etiketime fyese, poshtëruese dhe ofenduese. Kurti mund ta zgjidhë ta anashkalojë deklaratën e Haradinajt si provokim politik dhe në vend të kësaj të komunikojë rezultatet e qeverisjes së tij dhe mbrojtjen e interesave të Kosovës në raport me Serbinë. Nëse kryeministri Kurti e konsideron deklaratën si shpifje që dëmton reputacionin personal dhe të institucionit, mund të paraqesë një padi për shpifje, ashtu si çdo qytetar apo zyrtar, por kjo duhet bërë me kujdes që të mos perceptohet si përpjekje për të mbyllur gojën e kritikëve politik. Ramush Haradinaj, nëse ka prova të besueshme, ka informacione të sakta dhe të dokumentuara që përputhen me deklaratën e tij, duhet t'i dorëzojë ato në institucionet të drejtësisë, jo vetëm mediave, dhe në këtë mënyrë, argumenti i tij merr seriozitet institucional dhe nuk mbetet thjesht një fjalë politike së radhës si fyese, nxitëse dhe padurimi. Por nëse është vetëm retorik politike për konsum të brendshëm ose për të fituar poenë politik, atëherë është e papërgjegjshme dhe e dëmshme për demokracinë dhe për vetë Ramushin. Këto lloj akuzash dhe krahasimesh e banalizojnë diskursin politik dhe dëmtojnë kredibilitetin e pozitës që Haradinaj ka pasur si ish kryeministër dhe si lider i luftës. Mendoj se këto që po them, Ramushi i di, e nëse i di, nuk e kuptoj pse i bën këto gjëra, e nëse din gjithçka më shumë që e arsyetojë një paraqitje të tillë, atëherë koha do ta vërtetojë atë arsye. Personalisht, më dhimbset Ramushi si veteran i luftës të flasë me këtë fjalor nëse ka fakte dhe argumente, mundet me dinjitet dhe bëhet më i fortë të reagojë në bazë të ligjit, si e përmenda më lart, me padi pra, ka shkruar ai.